Jeta është një rrugëtim në tre kohë, të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen, ku gjithë secili prej nesh mundohet të shkruaj në mënyrën më të mirë të mundshme historinë e vet. Shpesh nxitojmë të arrim aktet dhe nuk I bëjmë siç duhet llogarit. Në shumë të tjera, fati është pengesë, ndërsa jo rallëherë ne bëhemi udhërrëfyes të jetës sonë. Pak e rëndësishme është nëse kemi lindur të pasur atë varfër, shëndetlik, atë fuqishëm, të bardh, apo çfarë do ngjyre qoftë. E rëndësishme është të dim qëllimin për të cilin kemi ardhur në këtë botë. Personazhi I filmit ton e di mirë se kush është e nga vjen. Çfarë po jeton dhe çfarë kërkon për të ardhmen? Është Kujtim Shabani, një mjek nga qyteti I Korçës, që kurrë nuk e ka fshehur prejardhjen e tij Rome, as ngjyrën e lëkurës, por jeton mes njerëzve si I barabart dhe në shërbim të tyre me profesionin të cilit I ka dhënë jetën e tij. Kujtimi është një njeri modest dhe I mbyllur në mirësinë e tij, por shpesh historinë e jetës ai e ndan me të bijen. Jam rritur në një familje rome, të dy prindit, edhe nëna dhe babai janë rom të dy. Fëmijëria ime mund të them që është si fëmijëria e të gjithë të tjerëve, pa ndryshuar asgjë, duke kaluar në të gjitha hallkat që nga kopshi, në shkollën fillore, shkollën e mesme. Nga fëmijëria ime mund të sjell si kujtime sakrificën dhe mundin që kam bërë të dy prindërit e mi për të më krijuar kushtet maksimale për të më rritur dhe më vonë edhe për të shkolluar. Familja është kryesorja për fëmijën. Edukatën më të madhe merre nga familja, pastaj nga shoqëria. Kujtimi e kemi mbajtur afër neve, kujtim, se një djalë në çup, s'kishim shumë. Edhe kemi mbajtur afër, me të tëra I kemi mësuar kujtimit që mos lodh me fëmijë të keq, mos mirret me njerëz të keq, duhet të mirret me njerëz të mirë, që të bësh edhe mirë, se po që ti të mirë, mirë të bësh. Po që i lik të bësh gjithmonë. Të kam thënë, ka vite që kam dhënë gjake. E kisha djalin një vit, kam dhënë gjakë, burin e kisha ushtarë, 3 vjetë. Me 2 fëmijë kam pritur zemra, kam dhënë djalë, të kam thënë në Elbasan, në Ersek dhe në Korçë. Po të them që kur e kisha djalin një vit, dhe gjersa ma grisi djalin I brezën, kur ardhi nga Shkoda, unë nuk e kam ndërprerë. Përse për këtë shkollës 8-vjeçare, edhe për merit të prindërve që nuk më kanë angazhuar me problemet tjera, nuk kam mbaruar me ndonjë mesatare kështë diçfarë, por duke pasur dhe shoqëri me djemë të majorancës të themi, ka marrë shtysën e parë për të vazhduar shkollën e mesme. Dhe këtë e quaj edhe fatë një kësishtë, sepse në qofë se lidhja do t'ishte me pjesën tjetër në base nuk do t'isha sot këtu ku janë. Dhe ka qënë një shtysë fare rastësore duke parë ata që rednin për të bërë analiza e egzaminime, kam shkuar dhe unë dhe për të vazhduar nga shkollat të djeqare në shkollën e mesme, më kanë ndihmuar përsëri një komshi që të më ishte ato të drejtat e studimit që quheshin atëherë, dhe unë kam kërkuar për mjekësi, rrymat ulta dhe shkolla që ka qenë ushtarake Skënder Begas. Duke vazhduar më tej për merit përsëri të një përfaqësuesi përsëri të marxhorancës, të them që quheshin kryetar lagj atëherë, më dha e drejta për të vazhduar shkollën e mesme profesionale për infermier, ku e kam mbaruar me nota shumë të mira dhe prej këtë kam vazhduar studimet e larta në Universitetin e Tiranës dhe ka mjekësi e përgjithshme. Që aty ku jam rritur unë nuk kam pasur, ose më saktë nuk e kam ndjerë këtë lloj diskriminimi të themi. Kam luajtur me djemë të majorancës në ato skuadrat e vogla që luajshin në ato me portat vogla që I theqim apo me lojrat e tjera. Them që nuk e kam ndjerë, do të thënë në fëmijëri nuk e kam ndjerë asnjë përbuzje dhe edhe për shkak se mua nuk më mungonte bilet të them që kam pasur gjëra më shumë se çka pasur pisa tjetër, çka përbënte një faktor që të më trishim. E
Ndërsa familja sakrifikonte për t'i krijuar kushte të mira, Kujtimi u përkushtua shumë për të studuar. Ky ishte një moment shumë I vështirë për Kujtimin, që ndër të tjera, ju deshte përballonte gjithçka vetëm, larg familjes së tij. Sot është dita e parë e qëndrimit tim në Tiranë. Me thënë të drejtën ende nuk e kam ndjerë vetmin dhe kam besim se do ta luftoj mirë. Djaloshi Rom nga qyteti I Korçës, ja doli mban. Ai tashmë ishte një mjek. Por ndërkohë që kishte fituar një betejë shumë të rëndësishme të jetës së tij, Kujtimi duhet të vuante një përballje të fortë raciale. Fillimi ka qenë vështirë. Presioni ka qenë shumë I madh, presioni I shoqërisë. Vetëm falë kësaj ka qenë lidhja e vështirë. Edhe familja normale që është ndikuar nga presionit të tjerëve, pa prindrit e mi ka njohur nga afër Kujtimin dhe pastaj I kanë hedhur poshtë të gjitha. Presionin e njerëzve nga jashtë. Ishte kapërcim dalja nga komuniteti që ka qenë fanatik në ruajtjen e traditës, sepse konsiderohej gjë e keqe që ose quhet gjë e keqe që të dilje nga komuniteti. Duhet menje vajzë që ishte Rome, edhe nëse menje jashtë I komunitetit fillonin domethënë paragjykime. Por unë kam kaluar, po nuk kam. Nga prindit e mi nuk kam gjetur asnjë pengesë, pati një lloj pengese nga prindrit e Albanisë, por që koha e bëri domethënë që të ndryshonte mendimi. Çdo njeri është në gjendje që të fitojë diçka materiale që dëshiron, dhe I duhet të jetë. Por më të rëndësishëm janë trofet moral, që janë të ngërthyer brenda një shpirti të pastër. Për mua është kënaqësi të flas për një koleg, I cili është shembull pozitiv, sepse e kupton ushtrimin e profesionit të mjekut jo si një punë të zakonshme, po si mision. Dhe ta kuptosh punën e mjekut si mision është gjithnjë diçka fisnike. Është një njeri erudit me shumë të dhëna, nuk është vetëm mjek, di disa gjuhë të huaja, lexon çdo lloj literature përveç literaturës mjekësore dhe me doktor Kujtimin mund të diskutosh për shumë gjëra në jetë. Unë mbaj mend që ai erdhi këtu dhe ishte në proces në atë kohë që kam njohur, nuk ishte fare I ri. Ishte në proces dhe procesi I tij ishte vërtet në një rrugë të mbarë. Vinte mësonte anglisht, kishte një etje shumë të mirë dhe vija re që kishte etje jo thjesht për të mësuar një gjuhë, por për të kulturuar në gjuhë. E ndjente nevojën e një gjuhës së huaj si kundërse shumë të tjerë. Dhe njëkohësisht vija re se dëshiron të mengun të arrinte qëllimin e tij të bëjë një doktor I shquar dhe veçanërisht në neurologji. Ishte shumë I motivuar të shërbente, kishte ndjenjën e shërbesës, kishte ndjenjën e pranimit. Doktor Kujtimin unë e njoh për shumë vitesh që kur bënte praktikën në shkollë të mesme mjekësore që ishte një djalë shumë I përkushtuar ndaj profesionit. Ishte shumë I kujdesshëm ndaj pacientit. Bënte një terapi eksakte në çdo veprim që bënte. Mund të flas dhe kohët e fundit që në 2005 që ka ardhur si mjek urgjencë, është një nga mjekët më I përkushtuar ndaj pacientit, që ndjek hap pas hapi pacientit kudo që të jetë. Dhurata më e bukur që Kujtimi ka marrë në këtë jetë është familja, që ai e ka të shenjtë. Dhe kontributi I tij në familje nuk është vetëm financiar, por ai është aktiv edhe për shumë punë të tjera të përbashkëta në një familje. Mangava tut bot, matexanes, kaj ka bistraftut, kam të avaft pashtute, ka pashlarami godi, tu isinan modevel klajdi. Këto I thot babi për klajdi, në? Sepse kuptimi I fjallëve është që unë të dua shumë, të kam
të kam shumë qanë, nuk do të haroj asnjëherë, dhe kur të vi vetëm pranë teje, atëherë do të më qetësohet mendja. Ti je zoti im, Klajdi, është përkthimi i këtyre fjalëve në shqip. Një njeri i fortë është ai që pas një disfate ti të ringrihet dhe të përballet me jetën me të gjithë forcën e tij. Dhe kujtimi forcën, kurajën dhe dëshirën për të përballur me jetën e nxori nga vetja, edhe kur jeta e vuri përball provës më të vështirë, humbjes së djalit të tij. Humbja e fëmijës, unë them që është humbja më e madhe që mund të ketë njëri në jetë. Dhe duke qenë që e kam provuar dhimbjen, them që më ka shërbyer dhe edhe si mësim për të vlerësuar atë klient, le të themi, jo pacient, atë klient që paraqitet në dyert e spitalit apo të poliklinikës ku kanë shërbyer dhe për ta mirë kuptuar për problemin që kanë. Dhe këtu mund të përmend, nuk është timja kjo, po që është e të tjerëve, dhe unë kam dëgjuar që kardiologu më i mirë është ai që ka kaluar infarktin. Po ti mirë, një bashkëshort ideal. Sot për mua ai nuk është thjesht bashkëshort, është një shok i shkëlqyer. Fal dashurisë tonë kemi kaluar problemet më të mëdha në jetë. Na lidhe dhe profesioni deri diku. Fëmijën që kemi sjellë në jetë ka qenë gjë më e madhe që kemi ndëruar të dy. E tashin pasardhi se Klajdushit jetë e kemi nisur në jetën nga e para. Ndërsa jeta shkon, njeriu nuk mund ta kthej më kokën mbrapa për të rregulluar gabimet e së shkuarës, por shikon përpara, duke u përkushtuar shumë për të ndërtuar një të ardhme edhe më të mirë. Shumë prej nesh frenohen nga ëndrrat, ndërsa kujtimi ka kthyer të gjitha ato në objektiva që ai do dhe e di se do t'i realizojë. Mendoj që 9 vjet punë në fshat, në zonën e Devollit dhe 3 vjet e gjysmë që bëhen aktualisht në urgjencë, mendoj që më kanë shërbyer shumë, më kanë kompletuar një pjesë, sepse mjekësia është e pafund, më kanë kompletuar një pjesë të qenies time si mjek, por tashmë dëshira ime ishte që të bëhesha një specialist në një degë të caktuar dhe kryesisht në neurologji, pasi e kam pasur mendje, vazhdoj ta kem mendje. Do t'i mësoj fëmijët e mi që të kenë gjithmonë kujdes me fjale. Pavarësisht se nga ana tjetër çfarë do të marrin. Të bëhen njerëz me vlera dhe të mos njerë kur të fajtohet për prearjen e tyre. Dhe vetë nuk do të lëmë mundësi asnjëherë atyre që të ndjehen keq për këtë prearje. Po do t'i bëj që të ndjehen krenarë. Të mundohem që të ndjehen krenarë.